Tensionet në rripin e Gazës janë rikthyer në nivele alarmante teksa autoritetet lokale raportojnë se të paktën 27 persona humbën jetën gjatë sulmeve ajrore izraelite në orën e fundit. Kjo ngjarje shënon një nga ditët më të rënda për civilët palestinezë që prej hyrjes në fuqi të armëpushimit të ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara me 10 tetor, i cili synonte të frenonte përkohësisht dhunën pas së mbi 2 vitesh luftë të pandërprer. Edhe pse armëpushimi ka zbutur pjesërisht intensitetin e luftimeve, shpërtimet sporadike të dhunës dhe bombardimet e papritura vijojnë të godasin zonat e banuara. Izraeli dhe Hamasi vazhdojnë të shkëmbejnë akuzat ashpra për shkeljen e marrëveshjeve, duke hedhur fajin tek njëra tjetra për synimin e paqes së brisht. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë në Gaza, e kontrolluar nga Hamasi që prej datës 10 tetor mbi 300 palestinezë janë vrarë pas sulmeve izraelite, ndërsa mijëra të tjerë janë plagosur. Izraeli pretendon se të gjitha goditjet janë kryer si përgjigje ndaj sulmeve dhe shkeljeve që sipas tij vijnë nga grupet palestineze. Sulmet më vdekjeprurëse u regjistruan me 29 tetor, ku mbi 100 persona humbën jetën në disa bastisje ajrore që tronditën të gjithë enklavën. Banorët e Gazës raportojnë se situata po përkeqësohet ditës, ndërsa ndihmat humanitare vazhdojnë të mungojnë dhe armëpushimi i brisht rrezikon të shëmbet plotësisht. Në terren tensionet po rriten paralelisht me frikën e një rikthimi të një lufte të hapur, ndërkohë që komuniteti ndërkombëtar bën thirrje për ruajtjen e marrëveshjes dhe mbrojtjen e civilëve.